Tani, juve po plotësoni radhët e doktorit për këtë. Në qovë sa i e ka mbrojtje për vete, ju për e mbroni. Qovë sa i e ka si aksion opozitar dhe ju së dini që të bëni, doni të bëni aksion opozitar, them që keni rënë një loj pa qartësie, pak të nëzonin publik si mbështetës të kësaj kauzë. Këtu është gjithë problemi, zotë Sula. Mu da ke mund nga bimë, po lezojnë këshu. Kjo që pëndodhë atje, po lezojnë si një mbrojti që po e bëhet Sali Berishës. Ose më sakë, Sali Berishë është vazhdojnë tjetë super smart. Një mbrojti e ku dhe spakut, dërko që jeni me spakut. Për të mbrojtur një kaos dhe dhe në që e ka individuale me drejtsin, nuk e ndanë me partinë demokratike. E edhe një herë, po da them, qëndrimi zotit Bardhi me deklaratën në emër të grupit parlamentar të partijës demokratike, dhe jo të individet të caktuar, ka qenë i qartë dhe jemi shumë të qartë. Edhe po të them, kjo aksion opozitar që të kemi filluar, që aje që bashkuat gjithë grupit deputetës, se bashkaranca, për gjatë për një dhe që kohërët në hapit, që më darë e qartë disa të temi, grupit parlamentar që jemi shumitë, në bojmë më përkëm, do të kërkojmë më shumë, da i kësa bashkëratë, do t'jejmë më të fortë dhe këte kërkojmë. Problemet personale se li Berishen të rrëdhë i vetë të koli. Edhe për të dhe prap, a i edhe kushdo, a të mu nesër. Nuk është ajtë personale se doktori, pak në një sekundë. Doktor Berisha, në pjesën e parë, një sekundë, Sula. Në pjesën e parë të konferencave të tjatë, sëpër thosë që nuk po godinë se li Berisha, po godinë partija demokratike. Pra, a i... Tani ka ndryshuar strategjika, thonë që mos mërë një usë dhe mërë në vetë më këtë që. Pra, tu... Kërë ka ndryshuar strategjika? Po të pakë një kaos, do futim në grevurjet... Pra ju, po godinë partia, unë përbëj këtë kaos për partijë demokratike dhe për interesit publik të shqiptarëve. Jo për interesit e familjes timë. Ne, unë jam politikan, jam deputet të jeti parlamenti. A, si politikan jenë regull. Për lutëm, në qasi që shikoj, që shkelet një drejtë, legjitime, e grupë elementarë, e opozitës, në udrit hetë se ka problem sa një Berisha. Sa zhjo, jo, jo, nuk është kjo nesë. Jo sot, po ja nesë nuk dhe jetë sa një Berisha. Me atë që thej që unë jam politikan, unë jam me i kuptu shumë të alenë. Zoti Sula, kam i pyetje të fundit për ju, ku shkon kjo strategji, deri në që pikë shkon? Dhe, ndërkohë kemi parë që grupi i deputetve prandijën zyrtarët partijës demokratike, pra të zotit Basha, ka qëndruar temi në pozita vëzhguse ndaj situatës në kuvend. E them, pse e them këto, nuk e them, e di që ndoshta duke sigur e janë zirë për të agoditur, po në fakt, duhet thënë që për shumë për qështën e inceneratorve, apo për shumë qështë e tjera, denoncimet s'pa kanë shkuar pikrish nga deputeta apo ishë deputet grupit Basha, se zonja Tabaku, deri dje ishte me zotin Basha, sot është aty ku është sot. Po le themi, pavarësi se unë kam shumë kritika ndaj kryetarit të rikëthyër të partijës demokratike, një gjë duhet të thënë, që ka patur partija demokratike e drejtuar nga zotit Basha, nga deputetet pranë zotit Basha, një kontribut konkret në denoncimin e çështjeve në SPAK. Po, Koli, përsëri du të jemi të qartë edhe të lindajmë sa gjëra. Edhe një herë, po të themë dhe me besokët që të themë, që edhe ne dhe kushdo deputet ka për të tyrë të bëjt të tyrën si deputet nda maqëranësës të jeti fokë për pa maqëranësës ku shikoj që ka shkete nërë të kushtetutës e vendit. Por, ka shumë si sinin i aferat dhe shumë që ka tjetër dhe maqëranësës. Dhe po të them prapë, në qasin që plosohën kërkesat të tjilet ka trejnat tjilet dhe i kemi i paracitur. Për se përket në komisionet të reformës gjithore, edhe që i diri që do një gritën ka muaj sa ka, një ka i kësha mëllë, të vësëpër antarë i komisionet të reformës gjithore, ja dhe unë antarë komisionet të reformës gjithore dhe përruptim komisionet të reformës gjithore. A një gjë? Sula, nuk të gjohë, vedhe për i korrigjim dash. E para ti e jurist vetë, e edhe deputet i vjetër dhe ti e di shumë mirë. Se unë këtë debat e kam bërë para te dhe e kam bërë me përvajsus mazhurancës. De facto, Sali Berisha është kryetar i partis demokratika, ose më sakt përvajsus i pjesës më të madhe të votusve të saj, ato që ka ajo sot. De jure është? De jure, ne para nuk është. E dyta, de jure partia demokratike është një entitet politik i dituar nga Lulzim Basha. Dhe në bas ligjit, ti e di shumë mirë, në Komisionin e Reformës Zgjedhore,
parlamentin nuk njef grupet, njef partit politike. Dhe e para, e dyta, e dyta ju çfarë kërkoni? Orë Bylyk Bashi është antar i komisionit të reformës zgjedhore. Çfarë problemi ka? Në të gjithë. Është antar i komisionit reformës zgjedhore dhe ti e di shumë mirë, komisioni i reformës zgjedhore, si ka një votë, si ka dy vota që ka bashkëkryetari, vendimi do merret në mënyrë kolegjale. Unë do të vëjnë në dispozicion dokumentat e partijë socialiste, dokumentat e partijë demokratike, nuk shprejt asë një herë në asë një dokument, sepse do t'i një gjë, që kërvendi e rubrike Shqipërisë nuk funksionon në base statutit partijë socialiste dhe në base statutit të partijë demokratike, për funksionon në base kushtetutit dhe lorës të kërvendit. Dhe edhe nësë kujto në margjësja 5 shorit, dhe kur doni zoti Pasha me partijë demokratike nga parlamenti, u bë këshillit politik sepse nuk e gjetë dot partia në aty sepse